Kotori, zemra e Adriatikut në gjirin e thellë, ku deti puth malet, shtrihet Kotori, qytet me rrënjë të lashta. Fortesat mbi shkëmbinj, flasin në gur për kohë ilire, romake e bizantine. Qyteti mesjetar me mure të gjata, ruan në heshtje, tregimet e detarëve, rrugicat e ngushta si labirinte të gurta, mbajnë erën e shekujve dhe gjurmët e tregtisë. Qeshi i Shën Tryfonit, me katedralen e tij, ëndërron në pinguj kambanash e lutjesh, të lashta tregtar kalorës e shtektar të kohëve, lanë hijet e tyre në rrugët e Kotorit. Kotori është një qytet shumë i vjetër, i njohur ndryshe edhe si qyteti i maceve. Në çdo qoshe të gurit e dritare të ngushtë, ato ecin krenare si simbolet e heshtura të qytetit. Sot Kotori është kopshti kujtimeve, ku turistët enden si zojq mbi val. Është trashëgimi e UNESCO-s, një pasqyrë e gjallë, ku historia dhe bukuria bashkë vallëzojnë. Kotori, perl mes malit dhe det, aty ku e kaluara dhe ardhmja takohen, një qytet që s'mund ta harroj koha, sepse është vetë poezi e gdhendur në gur.